Zoti Suli, si e pati ju reagimin e ministrisë jashtme greke ditën e djeshme? Në lidhje me çfarë? Me takimin e zotit Rama, gjithmonë e më tepër ministria dhe Greqia zyrtare përmend të drejtat e minoritarëve. Ndërkohë që theksojmë se zoti Rama bëri një deklaratë shumë të fortë duke thënë se volio e piri është një term që tashmë ka vdekur. Po, termi volio e pirë ka vite që ka vdekur dhe nuk dije që e tha zoti Rama për irë të së vërtetës, është jashtë diskursit të politikës zyrtare greke dhe asaj shqiptare prej shumë vitesh, dhe termi volio e pirë sa erës në hall apo i plas në një skandal e kthen zoti Rama në për televizionet dhe në mediat shqiptare me segmente vet. Dhe Ministria Jashtme Greke kanë përshtypjen bëri një deklaratë shumë fer që historia nuk ndryshon më midis dy vendeve, të fillojmë dhe kemi vlera të përbashkëta për të vajtur në Bashkimin Evropian, sigurisht në Greqia përmjet... gjithmonë ka patur pretendime territoriale. Absolutisht nuk ka pretendime territoriale politika zyrtare greke që nga data që janë darë kufit dhe që nuk... që prej shumë vitesh nuk ka një letër zyrtare, nuk ka një letër që i thotë Shqipërisë, lutem, jo, nuk them zyrtarisht, nuk them zyrtarisht, ka. Tani, gjithsesi, ne i referohemi retorikave të përdorura. Edhe në Shqipëri kemi njerëz që festojnë ditëlindjen e Enver Hoxhës dhe të Kurani i saj, po mos harroni që Enver Hoxha dhe Kurani i saj kanë vrarë 50.000 shqiptarë, na kemi vrarë njëri tjetrin. Ja ta pyes pak te zotin Meçe, ka Greqia vazhdon të ketë pretendime territoriale? Duke qenë se ne jemi në tension prej vitesh, para se si jemi nëpërmjet ministrive të jashtme, i referohem zoti Sulli, unë referohem retorikës së përdorur. Po, retorika dhe burimet zyrtare janë burimet zyrtare ministrie jashtme Shqipërisë, dhe ministrie jashtme retorikë përçarse që ka nxitur konflikt gjatë gjithë kohës dhe ne e dimë këtë zoti Sulli. Mirë, dakord, kjo është tjetër çështje, kjo është çështje debati dhe bisede. Ndaj po them, që po pretendime që vinë në këtë formë sigurisht që tensionojnë situatën. Zyrtarisht të dy shtetet nuk kanë asnjë pretendim për territore kundrejt njëri tjetrit. Atëherë zoti Meçe? Atëherë avancoj shumë teza, unë duhet të kthehem në tezë sepse janë shumë çështje të cilat më është mirë që të sqarojmë. Unë nuk thash që ky takim nuk ishte dhe i PS-s, nuk e thashin gjithë tillë, po thash populli shqiptar. Nuk reaguan demokratët shqiptar. E lexoi takimin, e lexoi dhe ky është fakt. Sepse po ta lizonte si aktivitet politik do të kishte edhe të Partisë Demokratike ose do të pranojmë pastaj që përfundimisht Partia Demokratike nuk ekziston atje. Dhe të gjithë emigrantët janë të Partisë Socialiste. O të pandojnë një anë tjetërën. Ishin jashtë të Partisë Demokratike, protestoni kundër zoti Rama. Ishin jashtë duke protestuar, thotë zoti Sulli. I keni me pamje, nuk them unë. Pra me i fjalë, unë kur fola në fillim ka pa dy çështje, ka pa reagimin e ekstremistëve të djathtë grek ndaj prezencës së nacionalistit Edi Rama në Selanik, dhe thash që fal kontributit shtetit grek një gjë tillë nuk ndodhi, dhe ndërkohë thash që ishte edhe një grup tjetër protestuesish, të cilët është normale në demokraci që të jenë, që demonstrojnë që në Greqi ka demokraci, po që ishin minorancë, dhe këta ishin të Partisë Demokratike, po ishin aq minorancë sa nuk konsiderohen. Dhe në qoftë se përsëri vjen argumentin tim, Partia Demokratike ka përfunduar me 20 veta në Selanik, përsëri nuk është faji i Ramës që këtë sallë mbushin në gjithë kjo masë të Partisë Socialiste, që cilët të paktë nuk ekspozojnë veten Partisë Socialiste. Në këtë rast, ekspozojnë me flamurt kuq dhe unë nuk po shoh as flamurt Partisë Socialiste. Por ka një vërtet tjetër që në krahët e Edi Ramës, administrata e ardhur nga Tirana, nga Shkodra dhe nga Korça e Partisë Demokratike është edhe janë shqiptar nacionalist pa diskutim. Okay. Drejtori i AKU-s së Shkodrës për shembull është nacionalist i madh dhe duhet vendin Selanik se do shpallin pavarësinë. Okej. Okay. Çokej mor. Po okay, flas pra. Okej, flas. Po 12 kryetarë bashkisë zhdonin atje, po ambasadori zhdonte. Në takim të Partisë Socialiste. Të vazhdoj. Po. Ky është kriminalizimi i administratës. Kjo është tretja orë. Të vazhdoj unë. Jetë mia dhe të tua shërbejnë për butafori, për të thënë ëndra me rilindje si kur jetojnë më mirë se sa Suedia. A të vazhdoj unë apo jo? Ta mbaroj mendimin e tij zoti Meç. Po mirë, nuk është, është dobësi. Pikërisht, kjo është po tregon ti.
Jo, kjo mënyrë komunikimi është dobësia jote dhe mua më vjen mirë që ti po komunikon në formë sepse e ekspozon pikërisht qëllimin tat. Qëllimin tat nuk e mbuloj dot unë dashur, po gjithsesi të vazhdoj unë. Është e vërtetë që në krah të O zoti Meçi. Është e vërtetë që në krah të kryeministrit të Shqipërisë është Sicilicet i keni vërtet. Po nuk është nuk bëj Sicilica unë se nuk do të thënë kjo zhurmës në këtë rast nuk është Sicilis. Por, janë gatësimet, janë gatësimet nuk i digjoj fare. Dhe unë daj ju marrë të dyve me shumë kënajsi. Nuk i digjoj fare. Mua më intereson të analizoj... Pavarësisht se tani mendime krejt të kundërta nga njëri tjetri, gjithsesi ju e respektoni njëri tjetri, pavarësisht nga cmimeve. Më ka borgj një drek në kuq. Sepse një dit për asgjedeve këtu në folëm dhe tha fitore e sigur e kryetarit tha, i thash më vjen keq, edhe më prendoj një drek për shëhur nga jo dit. Shëhur nuk vjen fare Shqipërinë në Greqi. Gjithsesi, të analizojmë, do vi Neymar dhe me kënaqësi do pim një kafe bashk përsa i përket marrëdhënies sonë tashmë miqësore ta them unë. Aq më tepër që marrëdhëniet midis shtetit grek dhe shtetit shqiptar kanë rritur një përmas të tillë që mund t'i them që vërtet janë miqësore, pavarësisht atyre ngacmimeve, ne nuk kemi gjë tjetër veç pasqyrimin e marrëdhënies tyre. Po u acaruan ata, po u acaruan ata, ti je sigurt që ne në kush do vemi ti me Jatagan, unë me Në Kosore, së Kosore kemi ati, së s'kemi armë. Gjithsesi, për shaka kjo, që ti këthejmi qëshis, nuk ka nevoj të interpretosh këtë si një mitingi cili është përgatit Tirana e ka vajtër njërësit. Jo, duat të ndalë të mesajshit më tepër. Por, ajo që kam tepër nësi, po, Rama vajti edhe si kryeministër dhe nuk kemi pse të afshehim, ka i të vërtet madhe që vajti edhe se si kryetar i Parti Socialiste. Fakti që në kratë ti në njërë demonstrative në bandë sekretarit organizativ i cilë nuk ka funksione shtetërore, por ka funksione politike, fakti që rëtë rotull ka struktura politike dhe fakti që gjatë gjithë fjalimit foli për Parti Socialiste dhe thot që ka bërë sa takim kryeministri, pavarësisht aq edhe takime politike me elektorat Parti Socialiste. Në kundër të thotë të vërtetën, është e pa kundër. Jo, po kjo është e vërtetë. Po, tu e orë që ishte sekretari i PS-s. Jo, shiko. Tu ka asim problemë. Atere, atere. Vetëm elementi ishte preministër, ishte shpërdorimi gardës me lekët tona, vetëm kajtë. Okej. Po, tu e orë se nuk të gjenë gjithë se shqipështë. Okej. Vajti sekretari i Parti Socialiste, mori 12 kryetarë bashkisë, dhe vajten të kënaqeshin për ekskursion Selanik Pinuzo. Është ka që thjesht bisedëm. Okej. Të flasun? Të flasun? Po qatë të flasun? Jemi në limitet e kohës, sepse kam një tjetër bisedë. Ketre orë që e zbukuron si kur ka vajtur... Atere, ka vajtur kryetari i Parti Socialiste, që në zëmër Selanikut... Po, është qyrë, pas 20 minut është. Është qyrë, në zëmër Selanikut, bën një... Bën në zëmër Selanikut... Nuk ishte në zëmër, ishte në yrje Selanikut. Në zëmër... Sot i suri të ambaroj. Në zëmër të Selanikut... Një tur me një outlet ishte në yrje Selanikut. Në zëmër të Selanikut bën një miting me shqiptar të Greqis që mund t'jetë dyrmi i masë se sa mitingu që bën në struktura politike në zëmër Tiranës. Dhe kjo është suksesi Parti Socialiste që transmetone dhe njerë se cila e situata politike në Shqipëri. Kyra mi cili... Në këndvështrimin e sulit ka cënu ekonomin, ka vrafuru popullën shqiptar, e tjera, sa të dushë mund të themi, arritë mbledhë këta njerës. Në qëse në Tiran, a i paguan dhe këta njerës i administrat dalin, nuk e di kush i motivon këta shqiptar të Selanikut, që të vinë dhe me atë entuziasm të shprehur, i japin mbështetje kryetarit Parti Socialiste. Edhe në këtë plan, po të shofim, do qovës do futim në koridore politike. Por di vetë një gjë, që administrata shtetërore e shtetit grek mbajti një qëndrim ndaj kryeministrit Rama në Selanik. Dhe mbajti qëndrimin pikërisht në atë term të shprehur mjaft qartë, sepse nuk ishte arsye pse të mbaj qëndrimi. Atere, shtetit grek ju përgjigj kryeministrit shqiptarë në njërë zyrtare. Pra, nuk ju përgjigj në përmjet homonjes. Nuk ju përgjish asë në përmjet neodemokracis, po ju përgjish në përmjet administratës shtetërore. Qëka do të thotë, shteti grek vete ledzoj këtë takim si takim i kryeministit. Të flasim qarë duhet dhe. Mëtej,
Marrëdhëniet tona, thot, janë të kushtëzuara absolutisht nga mbrojtja e drejtave të minoritetit grek në Shqipëri. E drejtë e tyre ta kërkojnë gjë të tillë. Unë ajo që në këtë moment jo dua ta panalizoj, po dua që ta evidentoj si një qëndrim korrekt të kryeministrit të Shqipërisë, ishte fakti që nga i podium me të njëjtën monedhë duhet të drejtohej shtetit grek. Në jug të Greqisë ndodhet një komunitet çap dhe kur ti kërkon duhet kërkosh me dojmos ekuivalencën. Nuk e bërin gjë të tillë, sepse kryeministri i Shqipërisë në atë vend nuk ka qenë si nacionalist, por ka qenë si patriot, si patriot. Dhe midis patriotizmit dhe nacionalizmit ka ndarje të jashtëzakonshme. Patriotizmi është për të kaluar në thelb ndërmjet Greqisë dhe Shqipërisë, duke marrë parasysh çfarë ka ndodhur në dy vitet e fundit, tensionin që është krijuar për shkak të burgosjes së eurodeputetit Fredi Beleri, ndërkohë që pati një reagim zyrtar nga Athina edhe pas goditjes me veze me kostë të Fredi Belerit në cilësinë e eurodeputetit. Atëre, kam këtu qëndrimi zyrtar të Ministrisë Jashtme Greqe. Edhe thot, Greqia dënon protestat me të cilat është pritur në Tiranë ditën e martë 29-dor eurodeputeti grek. Po. Tani, së pari, Beleri në Shqipëri ka ardhë si përfaqësues i një komisioni që ka të bëjë me stabilizimin e asociimit në Shqipëri. Pra ka të bëjë me atë tavolinën që diskutohet dhe në këtë kuadër është pritur me këtë status në Shqipëri. Ai është i dërguar i parlamentit dhe jo i dërguar i qeverisë greke. Për sa kohë që ky është antar i parlamentit, eurodeputeti zgjedhur me votat e grekëve. Të lutem. Ka marrë më shumë se 200.000 vota. Të lutem. Po. Këtu ka erdhë me statusin e eurodeputetit. Dhe në qoftë se 10 eurodeputetet këtu kanë erdhë në përfaqësimin e tyre nacional, dalim jashtë kuadrit të Bashkimit Evropian. Pra, o do jesh Bashkimi Evropian, o dhe parlament dhe je eurodeputet zotni, ose je tani i dërguar i Greqisë në Shqipëri me veshje eurodeputeti. Dhe në këtë kuadër, kjo deklaratë e shtetit grek është pa vend fare. Sepse këtë deklaratë për protestën që është bërë eurodeputetit në Shqipëri do ta bënte Parlamenti Evropian dhe ishte konsekuencë. Në momentin kur e bën shteti grek, atëherë jemi jashtë kuadrit të një shteti serioz në cënim të drejtave të një shtetasi grek në Shqipëri. Marin, do doja shumë të zgjasnim bisedën, ju e dini që me shumë kënaqësi e zhvilloj bisedën me ju sa herë ju kam në studio, por do duhet ta mbyllim sepse kam një intervistë tjetër dhe koha nuk më pret. Të falenderoj shumë për prezencën dhe për gjitha opinionet që ndave me ne. Faleminderit zoti Meçe për prezencën. Do të kalojmë publicitet, shumë shpejt rikthehemi në breaking.